Mirëmbrëma, dashur miq, dhe ju falenderojmë sërish për interesin që keni shfaqur për programin Enigma. Shpresojmë të mbajnë ritmin dhe njëkohësisht tematikat që zgjedhim të pëlqejnë nga të gjithë ju. Edhe pse kjo është shumë e vështirë, sepse shijet e çdo njerit nga ne janë të ndryshme. Ja dhe kronikat që do të ndiqni sonte. Çdo kush nga ne e njeh vulën, atë të thjeshtën. Por ka vula që ndoshta askush nuk i ka parë. Ka vula të cilat vulosja e sekreteve të tyre i përkasin një tjetër sfere, një tjetër dimensioni apo një tjetër bote. Kur të na ndiqni në këtë kronik, me siguri mendimet tuaja për vulën do të ndryshojnë totalisht, sepse aty do të kuptoni se nuk kemi të bëjmë me një mit apo legjend, por me një fakt, me damkën e yjeve. Ka një legjend. Aty thuhet se mira vite më parë në majat e maleve të Himalajës fshihej një vend misterioz, nga i cili Buda mori mësimet që i fali njerëzimit. Sipas gjasave, njohuritë vinin nga yjet. Ato u përhapën anë mban rruzullit. Nga aty lindi besimi i parë fetar. Nga aty lindi dija e mjekësisë. Nga aty lindi edhe meditimi me veten dhe me kozmosin. Por nga aty lindën edhe lëvizjet fizike në shërbim të trupit, të cilat ende sot mbeten një misteri pasgjithshëm se si ato të i kalojnë edhe vetë shkencën e sotme. Tani do të flasim për vulën e shenjtë, për vulën hyjnore. Ç'është vula hyjnore? Çdo të thotë kjo fjalë. Por më parë le të zbërthejmë se si lindi vula. Cila është origjina e shenjave? Sepse ato janë në të vërtetë shenja, një shenjë që përcakton gradën, fronin apo madhështinë e cilit do. Vula është fillimi i një dinastie apo fundi i një tragjedie. Vula është shenja e mbikëqyrjes dhe shenja e përcaktimit si unik. Por ngandonjëherë vula është edhe hyjnore. Kjo është enigma. Ura mes dimensioneve. Në shumë mite dhe legjenda, gjejmë mira rastësi në të gjithë popujt e mbar botës. Por ajo që do t'ju tregojmë tani, duket sikur qenë kërka e veçantë, sepse ka të bëjë me origjinën tonë. Me të kaluarën, me të tashmen dhe me të ardhmen tonë, me vulën tonë. Ç'është vula? Çfarë përcakton një vulë? Sa e rëndësishme është dhe pse lidhet fort me ne? Kjo që do t'ju tregojmë tani është një përmbledhje shkurtër e sinonimit të vulës, por për të mund të shkruen me 10-tra e 10-tra emisione, sepse brenda këtyre historive, miteve, legjendave apo qofte dhe fakteve, ka jo vetë mister, por edhe një bukuri të rallë që të çon te imaginatës, te limiteve të perceptimit të njeriut, te asaj që njohim, dhe ndoshta të asaj që nuk njohim. Të çon atje tek ajo urë, mes dy dimensioneve, ose edhe duke të kaluar në dimensionin tjetër. Po pse t'i jep këtë ndjesi? Pse enigmat të përshtjellin si me magji, nëse flet për një çështje? Ku qëndron misteri i saj? Vini re, që nga krimi i njeriut, çdo njeri nga ne duket sikur ka një linjë ecurie në të gjitha fushat. Dhe kjo shkon brez pas brezi, sikur të shënoj hartën e programuar nga kozmosi, apo kush e di nga kush. Duket si një hartë e ribërë, por thjesht, çdo njeri nga ne kalon nëpër të, duke shënuar eksaktësisht të njëjtat forma, sepse ajo hartë duket sikur ekzistonte, ekziston dhe do të ekzistojë në përjetësi. Dhe shumë e çuditshme, sepse të gjithë ne i përshtatemi rrugës përkatëse që bëjmë sikur disa forca madhore të na drejtonin me fshehtësi, pa u dukur. Ku në të vërtetë bëjnë çdo gjë të bukur, por edhe kaq të habitshme. E megjithatë, i ngjason një projekt i kozmik,
super të komplikuar, që të lë pa frym. Pra, sikur vetëm për një çast uleni të mendoni për të gjitha ato teza që u servirim çdo mbrëmje, do të vini re se brenda tyre duket sikur ka një bosh të formuar të së vërtetës, ku mandej dal nga dal është përshtjell nga legjenda sikur ta mbronte atë. Dhe ne nuk duhet të bëjmë gjë tjetër veç se të shkundim pluhurin për të gjetur dhe ndoshta zbërthyer kodët e lashta. Pra, le të shohim se ç'është vula, çfarë simbolizon ajo dhe si lindi shenja e vulës. Nuk diskutohet që kemi dëgjuar shpeshherë në gjuhën popullore kur thuhet të humbë të vula. Është e çuditshme sepse këtë fjalë popullore e gjejmë vetëm në vendin tonë. Atëherë, nëse e gjejmë vetëm në përfisjet tona, kjo thënie patjetër duhet të ketë diçka misterioze në rrënjët e saj dhe që ka të bëjë me origjinën tonë. Enigma vazhdon. Gjithë dhe jonë është një sistem vulash. E këtu. Mund të ketë shumë fjalë, atje mund të jenë dhe fjalë, përse ti mund të ketë shmaru një dëshmi jashtëtet për një ekspozitë të tjera, dhe ti nuk merr vesh atë gjuhën që a vulën e di, e një, sepse vula është e dukshme. Dhe në një farë kuptimi, do njeriu bën një udhtim nëpërmjet vulave. Po ti hapësh për shkakun bibliotekën e tij dhe ti shohësh sa vula ka marrë ky njeri, sa herë është damkosur ky njeri, e ti kupton dhe historinë atë njeriu. Mos harojmë që në fillimet e njeriut, kur Kaini vrau Abelin, Zoti nuk e vrau, po e flasën nga pikpamja e librit, i vuri një vullë mballë. E i tha ta vë vullën, që ti të shëtisësh në përbot, edhe njerëzit ty të njofin që ti e vrasi i vllai tatë. Por ai që e vret Kainin, e vëtan, do vritet, nuk e di, deri në 7 brezat e tjera, ka një mallkim pasaj. Do të thonë dhe ato do ta ruan te njeriu me vulë në kokë, në ballë. Shumë interesante që vulën ja vuri muke syri tretë. Atje ku është syri i diturisë. Atje ku syri, do të thonë ku është projeksioni, ë? Atje ku është shenja e parafundit e shakras. Se pastaj vjen këtu sipër, ë, shakraja edhe pastrohet. Si më thënë ngjyra kuqe, pastrohet gjakun. Kjo të rgonë që në fillimet e njerëzimi njëri është i lidhën mbas vullës. Vulla nuk është shenjë një fshatari, e një qytetari, e njëri u të thjeshtë. Është e familjeve të mëdhaja. Është, le të themi, në maksimumin e familjeve që është mbreti. Familjet mbretërore kanë vullë. Dhe kjo ka ndodhur, nuk po them në familjet mbretërore të mesjetës, kur pastaj është bërë shkencë heraldika, kur çdo familje, çdo kalorës, kishte vullën e vetë, që të dukej, si që bëni nga njërë turnet, me kuaj, me shikje, me heshta, e tira tira, çdo njëri nga ta vinde me vullë, për të njërë që kjo është kalorësi, filani është me këtë vullë, e tira tira, do në, kishte identifikim. Po ajo që është më interesante, vula është i kapsuluar në unaz. Mbretrit e kanë në unaz vullën. Do në mbretrit nuk e kanë vullën si që kanë sot zyrtarët, sepse ashtë kush nuk e ka pronë sot vullën. Presidenti i Republikës nuk e ka pronë vullën. Dhe kur mbretrit e kishte pronë, sepse gjithë popullësia e ti, shteti, kufit e tjera te, ishte pronë e ti. Qoftë edhe në kuptimin simbolik, dhe ai e mbante vullën me vete. Mirë, po kur mbaje ti një unaz, dhe ta mbaje vullën unaz, do thotë që unaza ishte lidhja e tokës me qiellin, ishte hierogamos, dhe atje rinte e fshehur vula. Kur ti ja merrje vullën mbretit, guton, dhe ti vullosje me vullën mbretit, ai ishte krimi më i madh që mund të bëj. Sultani kishte vullën e vetë. Skënderbeu i mori vullën sultanit, ja kopjoi shkrimin dhe e vullosi kur mori kryen. Në këtë mënyrë ka marrë Skënderbeu kur erdhi me 300 kalorësit. Do të thonë, gjithmonë kanë qenë vullat e vërteta, vullat të cilët tregojnë familjen e madhe, karakterin e kësaj familje dhe vullat falso. Vullat e vërteta kanë qenë të stampuara ose me kafsh.
do merrni një kafshë nga bota shtazore ose merrni një gjethe, o nuk e di, një bim nga bota bimore ose vini nga bota e qiellit, që mund të ishte hëna, mund të ishin yjet etj etj. Dhe këto ishin vula të cilat në mënyra të ndryshme I përdorin mbretërit e mëdhej, le të themi, ose komandantët e mëdhej, ata që pushtonin tokat të mëdhaja, e kupton, kur e vulosin ata, e vulosin ose me botën e qiellit, ose me botën e kafshës, ose me botën vegetale, le të themi. Do të ishin tre nivelet e njerëzit, I cili e përdorte. Vula, besoj se kemi pasur edhe ne, familjet e mëdhaja tona të kanë pasur vulë. Le të themi, Ari Pasha ka pas vullën e ti. Karamut Pasha ka pas vullën e ti. Familjet e Toptanasve kanë pas vullën e tyre. Domthon që I stamponi. Sot ke njerëz të cilët librat e tyre, kur I blejnë bibliotekë, kanë vullën e tyre. Pra simboli I vulës sintetizon thelbin e një familje, principate apo kombi. Duke treguar kështu jo vetëm personalitetin dhe kufijtë e tyre, por edhe gradën e çdo njërit nga ta. Por le të shohim etimologjinë e vulës në gjuhën shqipe. Si fillim, duhet të themi se në gjuhën popullore, rënjën e fjalës vul e gjejmë në përlashtësitë e Shqipërisë së Jugut. Shpesh në këto anë thuhet të humbt vula. Në fen islamike thuhet se rëndësia e veprave janë sipas vulës, por edhe njeriu shkon sipas asaj që është vullosur. Për islamët është Allahu që të vë vulën. Në një tekst tjetër thuhet se Zoti I Madhërisëm krijoi çdo gjë që ekziston dhe u vuri vulën profetëve. Për kristianët është vula e Zotit që bën diferencën e njerëzve, të profetëve dhe të gjysmës perëndive, duke u vënë vulën atyre në shkallë të gradave shpirtërore. Por edhe në besimet hindu gjejm gjurmë të vulës. Sipas tyre, Perëndia vulos fatin e njerëzve të botës dhe të hijve. Edhe kur u modifikua njeriu, Zoti I dha vulën, duke I dhuruar forcën e fjalës. Pra vula është simbol jo vetëm I shenjtë, por edhe pushtetar. Pikërisht për këtë, është për t'u theksuar se nëse do t'i referohemi lashtësisë, nuk mund të gjejmë një origjinë filestare, por në të mund të gjejmë legjenda që ndoshta brenda tyre mund të kenë diçka reale. Sipas legjendave, mitët e fisëve shqiptare që nga lashtësia pas kanë lidhje direkte me vulën. Por këtu nuk po flasim për një vulë faktike, vizive, por për një vulë të padukshme, vulë hyjnore. Sipas gjasave, princesha Vojsava I tregoi fisit se Zoti I shkoi në ëndër dhe I tha se ajo do të lindte një dragua, burri I cili do të sundonte shumë toka. Hija e ti do të zapton të mbar Europën. Dhe ashtu bë, Skënderbeu mbeti si legjendë e këtyre anëve. Pra, profetizimi nga Zoti përcaktoi vulën hyjnore, njeriu e përzgjedhur nga Perëndia. Piroi Epirit ishte mbreti I fisëve ilirike të Epirit. Ai ishte përgatitur nga Glauko, mbreti I Taulandëve, I cili në moshën 13 vjeç e emëroi Piron komandant, që më vonë u bë general dhe mandej mbreti këtyre trojeve. Rreth viteve 0, Plutarku shkruan të se ëma e Piros, Ftia, tregon të se një vit për para se të linte djalin e saj, Piron, në ëndrat e saj u shfaq Zoti, duke I thënë se ajo do të linte një djal që do të quante Aleksandër, dhe që ky do të ishte njeriu më I shjuar dhe zotrues I maleve. Eksaktësisht një vit më vonë lindi Piro, që çuditërisht quhej edhe Aleksandër. Por për këto legjenda flitet edhe për Aleksandrin e Madh, Olimpia, e ëma e Aleksandrit, po emri saj I vërtet ishte Mirtal, në një banket tregoi se pa në ëndrat e saj Zotin Suprem, që I tha se barku I saj do të mbushej me një njeri luan, dhe që ajo duhet ta quante Aleksandër, sepse ëma donte ta quante Jamir. Dhe ashtu ndodhi. Më 21 korrik të vitit 356, lindi Aleksandri I Madh, që shënoi epokën e re të një civilizimi të shkallës më të lartë atyre kohërave. Por le të shkojmë akoma më mbrapa,
e të shohim se nëse ky zinxhir shkëputet apo ka qenë gjithmonë i lidhur. Nëse kërkoni, do të gjeni se Olimpia e ëmë Aleksandrit thoshte se origjina e saj ishte nga Epiri, ku jati ishte stërnipi Heraklit. Kështu e ëma nëpërmjet Molosit ishte e fisit Akilit. Dhe është e çuditshme, sepse të dy këta, si Herakliu, pra Herkuli, por edhe Akili, ishin gjysmë njerëz dhe gjysmë perëndi. Dhe që të dy këta të profetizuar që për paralindjes se kush do të ishin dhe si do të ishin. Pra sipas legjendave, të tërë këta kishin marrë vulën hyjnore. Mund të jenë vallë të tërë ato një rastësi, apo kemi të bëjmë me të vërtetë me diçka reale. Aleksandri Madh është ai burr i madh i botës që ka hyrë në historinë e botës, por lindin pyetjet, është ishte grek apo ishte maqedonas? Ndërsa unë do thoja, më shumë duhet pretendojnë shqiptar. Për arsye, pikat Aleksandri Madh nëna e tij ishte nga Epiri, një që ishte mbesa e Pirrës të Madh, të Epirit. Pika tjetër ngjashme Aleksandri ngjante shumë me dajen e tij Pirrën, ishte i zjarrt i kuq o pak si daja e tij. Por dhe emrin që e ka pas të parin, Mirtalun, domethënë të jam me dëng shpeshën gjuhë shqipe nga trojët, është mirë dalun, domethënë i mirë kam dalun. Dhe emri Aleksandr është lagap, dhe shpjegohet vetëm në gjuhë shqipe. Domethënë kemi A, që është lek në ëndër, sepse ishte një ëndrimtar. Këtë ne tregojnë historiante shumë botës që Aleksandri ishte ëndrimtar. Por Aleksandri dhe ka shumë dokumente që Aleksandrit lidhen gjithë gjërat me ushtarët e tij që ishin shqiptar ilir. Pra grekët manipulojnë, pa shumë manipulojnë dhe sot slavët, që kanë zgjerë një popull artificial Maqedonasi, dhe që Maqedonisë lash nuk ekzistojnë. Kjo është që Aleksandri, neve duhet pretendojmë që Aleksandri ishte shqiptar. Por historianët tonë duhet merren më seriozisht me periardhën e Aleksandrit. Dhe prekenarin që kishte ai të njëjtin gjë si e ka pas Piroja dhe Skënderbeu që e trashëgohen nga Aleksandri i Madh, dhe nuk është rastësisht që dhe Skënderbeu u quhet Aleksandër. Pra kjo është ajo që Aleksandrin e Madh ne duhet ta mbrojmë dhe ta përvesojmë se është joni, jo t'ia dhurojmë në heshtje grekëve dhe maqedonasëve. Përse atëre prekenaria e Pirrës Madh, e Aleksandrit dhe Skënderbeut ishte e njëjtë? Përse këta tre burrat më dhe që njëf bota, Pirroja që mbri shkovi djeri në Romë, Aleksandri që pushtoj botën, Skënderbeu që mbrojti kristianizmin, kishin të njëjtën prekenare. Pra kush ja u dha? Unë mendoj se ajo është trashëgimia e fisit, trashëgimia e popullit. Pra nuk janë të gjithë këto gjëra të rastishme. Nuk ka rastësi. Por ne duhet të studiojmë dhe këtë gjë enigëm. Duhet të zbërthejmë që popujt të mbrojnë historinë, të mësojnë historinë e vërtetë, jo historinë e mashtrimit. Sepse sot ne kemi dy lloj histori. Historinë e akademisë, që është historia e vërtetë, dhe historia shkollore, që mësohet për të rritur krenarinë e një shtetit, e një populli. Pirua i Epirit, Aleksandri i Madh, Skënderbeu, kishin vallë një lidhje fisnore? Tani kemi një mister midis lidhjes së fisit të Aleksandrit, Pirrës dhe Skënderbeut. Kemi edhe një mister tjetër që është interesante sipas gojdhënave, që kemi dëgjuar dhe lexuar që nëna e Pirrës ju shfaq në ëndër një figurë ku i tha që djali që do lindësh ti do ta quhesh Aleksandër. Në fakt ajo nuk e quajti Aleksandër, po e quajti Pirro sepse ishte dëshira e bashortit të saj. Po shumë vite më vonë kemi që nëna e Aleksandrit, Mirtalit ose Olimpis ju shfaq në ëndër që djali që do lindë ta quhte Aleksandër. Jo që e quajti Aleksandër. Kemi pasaj shekuj më vonë, nënës të Skënderbeut, i shfaqet në ëndër që djali që do lindte, djali 4, të quhet Skënderbeu. Pra në këto nuk janë të rastishme. Këto mistere duhen të shpjegohen. Pra kërkon një shpjegim, kërkon një përgjigje. Kush duhet të japin këtë përgjigje?
Por ka edhe diçka tjetër. Po të kërkojmë fakte të tjera nëse këto figura kishin një lidhje mes tyre. Mjaft të përmendim se sipas disa studiuesve, mendohet se pikërisht këta njerëz kanë mbajtur mbi krye një përkrenare të çuditshme, atë të simbolit të një dhije, e famshmja dhija Amalthea. Dhe këtu lind pyetja: pse e mbanin këtë simbol? Prej të njëjtës racë? Pse ky simbol nuk u imitua nga të tjerë? Mos ishin vallë me të vërtetë të përzgjedhur, dhe askush tjetër nuk mund ta përdorte këtë simbol. Është e çuditshme, sepse po ashtu edhe unazat me vul, apo vetë vulat që këta përdornin, kishin të njëjtën lidhje perfekte mes tyre. Të jenë të gjitha rastësi. Për lidhjen mes këtyre personazheve, ka folur dhe Edwin Jacques në librin The Albaniana. Njeriu ka dëshirë të ketë pronë botën materiale. Lufton gjithmonë të ketë botën materiale, edhe pse e përbuz. Shumë veta e përbuz një thonë, jo, s'është bota materiale, është vetëm bota shpirtërore. Gabime kanë. Bota materiale dhe bota shpirtërore duhet t'jenë në një nivel me njëra tjetër. Mirë, po kjo botë materiale, bota shpirtërore nuk duket kollaj. Bota materiale duket kollaj. Dhe këtë mund të gjesh edhe në kombe të mdhej. Bje fjala, e brejt. Në qovë se ti do ishte që bëje pjesë tek familje e madhe e ebrejve, ti duhet ishe bërë senat. Kjo ishte vula e madhe e Perëndisë. Do vonë, me anë të synë të lëkut, ebrejt lidhin kombin e tyre me Zotin. Dhe ata nuk mund pranoni që ti mund të martoshe me vajzat e tyre në qoftë se ti nuk bëhesh synet. Ke ngjarje nga Bibla. E kupton dhe që pranojnë që të bëjnë djemë të tyre synet, që të martohen me vajzat e breve. Edhe Krishti është bërë synet. Në ditën e 7, në ditën e 8, nuk këto, do mësi e kanë. Do mësi e bërë synet. Sepse a ishte e vullë atyre. Do mësi një kombi identifikoj në mjetë synet lëkut. Krishti këtë shkatërojë. Për Krishtin nuk ka nevoj që ti të bërë synet. Ka nevoj ti të mbjellësh fjallën në zemër, të mbjellësh da. Lëton si pas ligjeve të ebrejve, e lëton që pretendonin që kishtë një ligje, ose pretendonin që ka një lidhje direkte, vertikale me Zotin, Krishti e bëri për gjithë njerëzit. Domo, fjala e Zotit zbret për të tërë, nuk zbret vetëm për një komb, e kupton? Dhe ky pikërisht këtë gjë theu. Theu ligjin për të ndërtuar ligjin e ri. Nuk se i ka rënë në kundër, sa i vetë synet ishte vetë. E kupton? Pa i solli fjalën. Gjë të cilën nuk mund ta sillte në maksimumin e vet. Radioaktiv, le themi Mojsiu. Mojsiu shkon deri tek maksimumi i ligjit. E kupton? Krishti e ka përzen maksimumin e ligjit, e shpërbën. E këto, do më thënë, në qoftë se ke Mojsiu ka një rëndësi shumë në madhe shkrimi, fjala ka bërë zbatic, dhe ka ju shkrimi që është bërë batic. E këto, Krishti si edhe njërë fjallën. E hejtë shkrimi si edhe fjallën. Krishti s'ka shkrua asë një reshtë. Po të shohësh testamentin e ri, Krishti nuk ka asnjë resh. Do ishte vulë e madhe për njerëzit. Se çdo fjalë që do thoshte ai, do ishte një vulë e madhe. Nuk e ka sjellë fare. E ka sjellë fjalën të lirë, të qarkullojë lirë, të interpretohet në mënyrë të ndryshme. E kupton? Siç kanë ardhur sot kohët që njerëzit interpretojnë si duan ata. E kupton? Këtë gjë kanë dhe muslimanët. Muslimanët e kanë, si më thon, sunet lëkun. E kupton? Janë pak të inkapsuluar tek pjesa e Mojsiut. Kjo pjesa e Musaj, sa ta i thonë Musa, nuk i thonë Mojsi. E këtën, Muhameti, sigurisht, tentoj që ta silte, nuk ta shpërthende, si me thënë në këtë që, soli kode dhe lije për tërguluar një shoqërit, e cila u ndërtua, si pas, si me thënë, vizionin ti, si pas komunikimi që pati aji me Allah, si shtuet, por vullën e synet lëkut e kanë, muslimanët.
Sot amerikanët thonë që fëmijët është mirë që të bëjnë sunet që kur janë të vegjël. E kupton? E shoh edhe nga një pikpamje tjetër. E kupton? Kjo tregon që vula nuk është se ka qenë kocë tek njëri tha që ta bëjmë sunet njeriu. Sot shkenca tregon që duke bërë sunet ke edhe pasurti, hierarki infeksioneve etj. Etj. Po ta ka përcjellë edhe një çik më shumë në historinë e sotshme dhe ndoshta edhe të ardhme. Ne kemi ndërkuar një anije në galaktikë, që ka vite që udhëton, dhe aty ka një vulë, që është një njeri, e kupton, janë fal dy njerëz, një mashkull dhe një femër, ka sistemin diellor, ka disa formula etj. Për të treguar që ai që do ta kapi diku në një planet larg, e kupton, ai do kuptoj që është dërguar nga disa qenie. Dhe këto qenie që nga binom mashkull femër, energji mashkullore, energji femërore, që ekzistohen në një sistem diellor, ku në qendër është dielli dhe ka disa planete që i vjen rrotull diellit, por që kanë arritur edhe në këtë përfundim matematik. E kupton, në këtë përfundim logjik. Ai është vul. Nuk është më as vula një mbretit, as vula një kombit, po kjo është vula e gjithë njerëzimit. Të cilët neve presim, për ne thash, është vula dhe të ardhmes, neve presim që nesër pas nesër dikush në dërgoj sinjalin. E këto dhe në thotë që rose jemi dhe ne. Që dhe ata besoj se kanë vullën e tyre. Sigurisht vula, kur ti thua vull, nuk është aq konkrete që ta kesh këtu në gisht, apo ta kesh të si një burokratje kanë zyrë që e stampon letrën, e përse e fut kasafort, e mbyll me qërës, përsa vjedhë njëri e tjera, që mos ta kopjoj. Ne përshëvë, unë gjithmonë e kam konsideruar që ne kemi një vull, ne kemi kuqëzin, që kemi folur një emision për kuqëzin, për flamur e tjera. Por kemi dhe një vull tjetër që janë brirë të disë, që i ka Skënderbeun në përkënaren e tij, e cila më duket një moment më të rëndësishme. Pavarësisht që ajo përkënare ndoshta nuk u vu kurrë në kokën e tij. Ajo përkënare u ndërtua në Itali dhe donin t'ia bënin dhuratë etj. Etj. Është shenjë komandantit ajo, e komandantit të madh, nuk ta jep njëri dot atë nëse ti nuk e meriton. Ëh, ti nuk mund të marrësh dot, le të themi një titull fisnikrie, nëse ti nuk e fisnik. Mund ta blesh në mënyrë rrugaçërie. Si që vjedhin shumë sot pasurin intelektuale në mënyrë rruga të shrije, por pasurin e vërtet është e kuti e ke fituar dhe nga darë me djerës dhe me gjak. Skënderbeu e ka merituar atë dhe, dhe e shumë e çuditshme, e pare që e shenja e pare horoskopit, që e shenja e pare praverës, atëre ku lullëzojnë të gjitha gjerës, sepse është dhia, është dhia, është ari, është elementi mashkullor, jo si demin që është element femëror. Doon, të gjitha shikoj ti një figurë pa përkënaren e Skënderbeut, ti si thua që ky është Skënderbeu? Do i thua që është njëri i zakonshëm. Sa i vë përkënaren e Skënderbeut, ai më një shndron hero. Kjo është vula. Mirë, po këtë vulë kjo e ka trashëguar. E ka trashëguar nga Pirë e Pirit, se dhe i ka pas brirë përkënaren e ti. E ka trashëguar nga Aleksandri Makedonis të dy këta, se dhe i ka pas brirë në përkënaren e ti. Dhe e kanë trashëguar nga princi Amon, princi i madh i diellit të egjiptianëve. Do të thotë është edhe një lidhje e fshehtë. Mita apo legjenda, gojdhëna apo të vërteta. Kto që ju treguam sot janë pjesë e mitit të vulës, pjesë e historisë sonë, pjesë e çdo njërit nga ne, që ndoshta duke i treguar si legjenda, na rrisin kuriozitetin, edhe më tepër, na ushqejnë mendjen me informacione të cilat vënë në punë memorien tonë, dhe duke e modifikuar atë, do t'jemi në gjendje të japim përgjigje të niveleve më të larta në çdo lloj fushe, gjë që përcakton shkallën e dijes. Që nga kohrat që humën deri në ditët e sotme, gjendet një misteri që ndoshta shumë njerëzve nuk u ka kaluar nër mend. Ai ecën bashkë me njeriun, ashtu si hije, pa u ndjerë, sikur t'i përkiste një jete paralele. Mister i cili të shtang kur zbërthen kodin e së vërtetës dhe mandej dal nga dal, merë form dhe jetë.
duke u solidifikuar në diçka reale. Është fjala për enigmat e 21 lëvizjeve, e 21 impulseve, apo e teorisë 21 të Fibonacit. Edhe është po aq shumë e çuditshme, sepse të tëra këto mistere vinë që nga shumë, shumë largë. Ato të i kalojnë edhe vetë ekzistencën e Budës, dhe ndoshta akoma mira vite më tej, ose si që pretendon edhe dikush tjetër, ato mund të kenë zbritur edhe nga qieli. Por, cilat janë këto enigma dhe a mund të jenë të vërteta, mundet ato të përputhen me shkencën e sotme? Jeni futur në zemrën e enigmës, rehatoni, po shkojmë ne për ju në kërkim të dijeve të humbura. Shambalah, vendi mistik, qyteti i humbur i maleve Himalaja. Thuhet se në Shambalah fshihej dituria që Buda mori. Thuhet se ishte një dituri hyjnore dhe që vinte nga yjet. Ajo dituri endet akoma sot në përbot pa u ndier, sikur të mos kuptohej nga njerëzimi, një dituri e rrallë dhe misterioze, e ndërlikuar, por e magjishme. Po ku gjendej Shambalah, cilët ishin banorët e Shambalas, që mbollën dituri në ato anë? Ato çka dim është se këto njohuri te i kalojnë edhe shkencën e sotme. Ka me qindra legjenda për qytetin e humbur Shambalah. Dikush thot se gjendet nën tokë, poshtë në thelbin e Korres, kurse të tjerë mendojnë se zhdukur. Por ka edhe nga ata që mendojnë se ky vend nuk gjendet në planetin tonë, por është pjesë e dimensioneve të tjera. Sipas shkrimeve të sanskritishtes, Buda mbasi mori njohurit nga murgu i vjetër i Shambalas. Unis drejt vendit të ti. Nga i moment, në tër budizmin, u përhapën dijet që ai solli, duke filluar që nga besimet fetare, nga shkencat okulte, deri tek mjekimet me barara, kombinimet e të cilave, mbeten ende sot një mister. Por mes enigmave të çuditshme të këtyre njohurive, fshihet edhe ajo e lëvizjeve të 5 tibetianve. Bëhet fjalë për disa forma gjimnastikore, që vënë rëvizje gjakun, por njëkohësisht edhe biorymat e qelizave njerëzore. Ato janë 5 lëvizje në aparencë shumë të thjeshta, por në to fshihen misteret që do t'ju tregojmë tani. Numri 21 është shumë mistik, enigmat e ti vinë që nga lashtësia, por misteret e këti numri i njohim vetëm rreth viteve 1200 nga Leonardo Fibonacci, me teorinë e ti revolucionare, ku sekuenca e çdo njërit nga numrat është shuma e numrave të mëparshëm. Por në të nuk fshihet vetëm kaq, ndaj dhe të shkojmë në kërkim të këtyre mistereve, enigma vazhdonë.
Nga një studimi një grupi shkencëtarësh me në krye profesorin anglez Hugh Montgomery, doli se rezultatet e analizave të ruazave të gjakut të tibetianëve janë më të gjera se ato normalet. Kjo gjë, thot profesor Hugh, u jep mundësinë që lizave të thithin dhe të shpërndajnë oksigjen të bollshëm në tërë trupin. E vetmja hipotezë që mund të jepet është ndoshta diferenca e nivelit të lartë përkundrejt njerëzve që jetojnë në nivelin e detit. E megjithatë, kjo është shumë e rëndësishme, thot ai, sepse është edhe arsyeja që sëmundja e kancerit pothuajse nuk ekziston në fiset tibetiane. Por në bazë të këtyre studimeve që Enigma bëri, shkaku kryesor është mënyra e jetesës e mbi të gjitha lëvizjet gjimnastikore, sipas tibetianët, yoga, meditim e të tjera. Dhe kjo tregon edhe qetësinë shpirtërore dhe fizike që ka ky popull, sepse edhe rajet e zemrës për minutë janë më të qeta se ato të popullit shqiptar në përgjithësi. Dhe këto hipoteza përputhen në mënyrë perfekte edhe me studiuesin Tatum Simonson, që thotë se hemoglobina është komponenti që drejton oksigjenin në qelizat e gjakut, kështu që duke shtuar këtu edhe lartësinë e të gjitha ato praktika që ato ushtrojnë, trupi reagon duke rritur hemoglobinën, duke kompensuar nivelin e ujit të oksigjenit. Ashtu si shkenca na mëson, niveli i lartë i hemoglobinës krijon hipertensionin dhe për këtë efektet negative mund prodhojnë një mutacion gjenetik, duke parandaluar riprodhimin e hemoglobinës së shumtë. Por për të kuptuar misteret e numrit 21, kemi ardhur në një vend po aq të magjishëm sa edhe numri. Trajtohen pjesët e dobësimit. Aparatura ndihmon për dobësimin. Është përveç të bën dobësim të përgjithshëm, bën dhe dobësim të lokalizuar, sepse ka 21 programe për gjithë tipet e trupave. Dhe ka 21 programe për gjithë tipet e trupave. Talasoterma ka 21 funksione. Talasoterma ka 21 funksione dhe kjo është pika kyçe. Përveç se ndihmon për qarkullimin e gjakut, gjithashtu ka dhe programe relaksuese. Ka 21 funksione sepse ka programe të specifikuar në bazë të në varësi të klientit. Por ajo që ka shtuar kureshtjen e klientëve tan është metoda e 5 tibetanëve. Por le t'i hedhim një sy shkencave. Miserin e numrit 21 e gjejmë edhe në shkencën e mirëfillt, në një koincidencë fantastike me zbulimin që Fibonacci bëri rreth viteve 1200. Falë këtij zbulimi ku sot bazohet edhe shkenca, sekuencën e numrave të Fibonacit e gjejmë kudo, në lulet e diellit, në lëkurën e ananasit, që mbas 2000 testeve të tyre rezulton të kenë një sekuencë perfekte, që pasqyron universin me kompleksitetin e tij. Është një sekuencë e pafundme, infiniti i gjithësisë, cikli i pafund i krijimit.
Numri 21 është numri oktav i serisë së Fibonacit, por 21 është edhe numri i herëve që këndohen mantra Om gjatë Aumakarës në një praktik të lashtë hinduiste. Aurea, që hynit kanë mbi kokë, rrezaton 21 cikle të evoluimit shpirtëror. Hello everyone, today I will show you the 5 Tibetan rites. This will help you with your everyday work and it was like a yoga. It will make you more energy, give you more power to have your daily life and it helps you in your health. So I'll show you the first step. It's like a children that you like spinning around. At the beginning you rotate with your hands up. Up and rotate slowly, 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 slowly. This step you will move for 21 times. It's a mystical number by the Buddhist and it will give you an energy and power in every step you make, okay? Piktori austriak Helmut Bruck prodhoi pikërisht opera me seri të numrit 21, duke u bërë një sukses i modernizimit. Sipas një sër studimesh të bëra në laboratorin e gjenetikës në Texas, si rezultat doli se u dashkërkan eksaktësisht 21 impulse për të modifikuar ADN-n. Bëhet fjalë për impulse elektrike të valve që ndryshojnë biorymën, dhe ato automatikisht ndryshojnë ADN-n tonë. Ekuinokset e katër stinëve të planetit Tokë, kur janë krijuar, mendohet se kanë filluar gjithmonë në datën 21 të çdo 4 muajve. Në botanik, sekuenca e petaleve është e ndarë për çdo lule me nga 3, 5, 8, 21, 34, 55, 89 petale, ku astro ka gjithmonë 21. Anomalia e kromozomeve, e quajtur aneuploide molekulare, është pikërisht 21 XY. Në Shtetet e Bashkuara qenë kërka një spa i shkencës më moderne që modifikon qenjen e çdo njeriu. Pas një studimi shumë të detajuar që zgjati vite të tërë, një grup gjenetistësh, studiuesish dhe shkencëtarësh ishin në gjendje të krijonin një makineri shumë të thjeshtë, por kaq edhe efikase për trupin e njerëzit. Bëhet fjalë për një lloj dhome hiperbarike e vogël sa trupi i njerëzit që emeton impulse. Këto rryma rrezatojnë nga përbërja metalike prej ari që ka në anët e saj kjo makineri. Pra është një lloj dhome prej floriri e mbyllur gjithandej hermetikisht, ku pacienti i zhveshur shtrihet duke marrë këto rreze të shëndetshme që luftojnë jo vetëm kancerin, por edhe të gjitha sëmundjet e tjera. Pra sikur të pastronin ADN-n duke i kaluar në zero që të rifilloj ciklin nga e para, por kësaj radhe me pastërti. Në 13 tetor të vitit 2012, në Shqipëri qarkulloi lajmi nëpër gazeta dhe internet që grimcat e arit luftojnë kancerin duke e modifikuar kështu ADN-n tonë. Ja se çfarë thuhet. Ulumtimi më i freskët i shkencëtarëve amerikan është zbulimi se tumoret e kopshëm mund të shpërbëhen nën lëkurë duke e përdorur grimcat e imta të arit. Këta shkencëtar kanë thënë se teknika e re një ditë do të hyjë në ndihmë mjekëve në identifikimin dhe diagnostikimin e tumoreve. Now, I'll show you the second movement. Don't forget always do the 21 times. It's a mystical number for the Buddhist people.
So this movement will give you more strong and energy, and it keeps your breathing, inhale and exhale for the opening of your lungs, okay? Inhale, exhale, inhale. Në një miting që u bën në Firenze, një komision i kërkimeve studimore të Komitetit Evropian e vërtetoi këtë hipotezë, duke deklaruar se grimcat e arit e zhdukin totalisht kancerin. Dhe këtë e tha drejtori i këtij departamenti, profesor Giancarlo Rihini, i cili shtoi se këto rrezatime mund të bëhen vetëm nëpërmjet grimcave nanometrike fotonike, gjë që kjo makineri është e realizueshme vetëm nëse bëhet prej floriri, dhe sipas tij kushton rreth 200 miliard euro. Megjithatë, sipas shkencës, studiuesit thonë se frekuencat e arit janë të njëjtat frekuencat ADN-së së njeriu, dhe kjo gjë është e mundshme. Nuk është se unë kam në një informacion shumë të sakt për të lloj studimi, por në parim them që gjithë shka që funksionon, në fund fundit, po të zbresim nivelin molekular, zbresim nivelin e atomeve, sa më poshtë ulemi, aq më shumë bota gjallë bëhet e njëjtë, si më themi, nga pikpamja funksionale, bile afrohemi dhe me botën jo të gjallë. E gjalla e ka këtë cilësi që është shumë dinamike, ndodhi një numëri pa fund të reakcionesh biokimike, lëndët formohen dhe shformohen, membrana qelizore ngarkohet dhe shkarkohet e mbasere, e pa dyshim që fenomenet biofizike janë pranishme në organizmin e gjallë, në organizmin e njeriut, ndoshta nuk janë të studiuara shumë mirë, në një të ardhme mund të studion edhe më mirë akoma, por është e qartë që një gjë që punon, që ngarkohet dhe shkarkohet vazhdimisht, pa dyshim që kryon një rrymë bioelektrike rrëth vetës. Okay, now I will show you the third step. This will help you vitalize your energy. So it will make you 21 step again. Don't forget, 21 times is the mystical number of the Buddha. Okay, pushing down, back and up. Yes. Again, stretching back and up again. Don't forget to put this, to make this in 21 times. Because this is the 21 mystical number of the Buddhists. Baza e piramidës së Keopsit është formuar nga 21 gur, dhe çdo gur është 12 për 12 në lartësi dhe në faqet e saj ka gjithmonë për bazë numrin 21. Ndoshta kjo ka të bëjë me ripërtëritjen e qelizave dhe të ADN-s, por prit pak. Studiuesi francez Jean-Pierre Houdin në vitin 1993 bëri një zbulim shumë të rëndësishëm, por aq edhe të çuditshëm. Teksa po bënte kërkimet e tij në piramidën e madhe, ai pa 1000 are të ngordur në një cep të saj, por pa i kushtuar rëndësi. Kur u rikthye pas disa ditësh, pa miun sërish, por e çuditshme ishte se miu nuk ishte dekompozuar as pak, edhe pse dihet se në atë zonë dielli është shumë i nxehtë. Atëherë Pierre mori miun dhe e studioi. Pastaj mori një copë mishi tule dhe një lope dhe e ndahu në dy pjesë, njërën e la tek vendi ku pa miun dhe tjetrën pjesë në dhomën përbri. Kur u kthye pas 3 ditësh, mishi nuk ishte prishur fare dhe e çuditshme, sepse nuk mbante asherë, sikur ai të ishte prerë në atë moment, përkundrejt mishit që gjendej në dhomën përbri që ishte qelbur me kokë. Pierre mori miun dhe të gjitha copat e mishit dhe shkoi direkt në laboratorin e gjenetikës në Paris, ku u bën analiza thellësishme. Zbulimi ishte madhështor. U vërejt se në një lartësi të piramidës, në një vend eksakt, qelizat ngadalsojnë vdekjen e tyre. Është e çuditshme sepse për masat e piramidës kanë përputhje me numrin 21.
Okay. Now I will show you the fourth movement for Tibetan rites. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Again. Don't forget, 21 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sipas urrëmtimeve që bën nga kërkimet hapsinore të NASA-s, deklaruan se në Mars të vitit 2005, një asteroid gjigant u përplas në planetin Mars. Në aparaturat e këtij departamenti u regjistruan eksaktësisht 21 valë të forta që erdhën deri në tokë. Regjistrimi i valës së fundit ishte në vitin 2012, sepse distanca që këto valë përshkojnë është rreth 500 milion kilometra nga toka. Berini të gjitha këto si fantazi, por bëni mirë edhe të kërkoni, ndoshta në to do të gjeni anomali që edhe vetë ne nuk i kishim hasur ndonjëherë. Now I will show you the fifth movement of the Tibetan rites. This movement is the last one, last movement that will help you with your lifespan. And this movement will make you again 21 times mystical number of the Buddhist people. Maybe with this movement will help you change your DNA. Up the hands. In one, in two, in three, in four. Thank you for watching. Kjo pra ishte e gjitha për sonte. Le të shohim se çfarë do të ndiqni javën e ardhshme. Kemi dëgjuar shpesh herë për alien, jashtëtokësor apo qenjet evoluara, por askush deri më sot nuk ka bërë një përmbledhje të fakteve që njeriu i thjeshtë mund të kuptojë apo të bëjë një analizë për t'u ofruar sa më shumë të vërtetës. Ajo që do t'ju servirim është një punë jashtëzakonisht e madhe, sepse kemi bërë kërkime të mira e mira shkrimeve antike dhe të sotme, duke i seleksionuar ato një nga një. Janë vetëm fakte që duke i vënë përballë studiuesve të sotëm dhe njëkohësisht përballë jush, me siguri do të lënë gjurmë të forta në të ardhmen tuaj. Do të ndryshojë një herë për gjithmonë mendimin për alienët. Ju faleminderit që qëndruat me ne. Natën e mirë dhe miru takofshim të premten e ardhshme.